Hungaria ka thjeshtuar kushtet për lëshimin e vizave të punës dhe të hyrjes në vend për rusët dhe bielorusët. Ky vendim ka ngritur shqetësime në aspektin e sigurisë. Komisioni Evropian do të vihet në kontakt me autoritetet hungareze për të sqaruar nëse vendimi është në përputhje me rregullat e BE-s. Për ne Rusia është një kërcënim për sigurinë dhe shtetet anëtare duhet garantojnë kushtet e sigurisë si në BE ashtu edhe në zonën Schengen, konfirmoi një zëdhënës i Komisionit Evropian. Disa ditë më parë, Hungaria publikoi një sistem të ri vizash të shpejta për qytetarët e 8 shteteve të ndryshme, mes tyre edhe Rusia, pa kontrolle sigurie apo kufizime të tjera. Budapesti deklaroi se shumë prej rusëve që pritet të hyjnë në vend do të angazhohen për të ndërtuar një central bërthamor me teknologji ruse.